Jemi në Kozonë dhe po flasim për marrëveshjen e arritur për njëjën e pensioneve me Italinë. Kjo marrëveshje mund konsiderohet pa friksi historike për shkak se janë gati gjysmë milioni shqiptarë që janë përfitues të saj. Në fakt që pas viteve 90, mijëra shqiptarë emigruan në shtetin fqin duke ndërtuar jetën atje. Pas formalizimit me letra, po themi, shumë prej tyre, rreth 2 dekada, kanë kontribuar në sistemin e sigurimeve të shtetit italian. Por pa këtë marrëveshje, shumë prej tyre nuk do të përfitonin asnjë vit pune. Pra, në këtë pjesë të dytë të emisionit do përpiqemi të sjellim historinë e një prej mira përfituesve nga kjo marrëveshje dhe në studio kam zotin Murat Klobuçishta që është ish emigrant. Përshëndetje, faleminderit që na e kozon. Përshëndetje, faleminderit që më dhat mundësi që të shpreh në opinionin tim lidhur me të marrëveshjet. Zoti Klobuçishta, mund të na thoni konkretisht ju si e përjetuat kur morët vesh lajmin që u arrit një marrëveshje me shtetin italian? Me thënë të drejtën, kjo marrëveshje me shtetin italian ishte një çlirim shpirtëror dhe emocional, jo vetëm për mua, por për të gjithë emigrantët, sidomos për emigrantët e brezit parë të emigracionit shqiptar, siç jam unë, që jemi emigrantët e marsit të 91 me anijet, dhe deri në fund të vitit 1995, me dokumentat patën si statistikat të shtetit italian, kemi qenë rreth 40.000 emigrantë në atë periudhë, pastaj më mbrapa u shtuan edhe të tjerë, por kjo ishte një marrëveshje jo vetëm që dha një çlirim të madh dhe dha një vlerësim dhe një barazi sociale të shqiptarëve me italianë në shtetin italian, po i zgjidhi një problem dhe një ngërç sepse u vu pati dy aspekte të rëndësishme kjo marrëveshje. Një u vu një drejtësi sociale e munguar nga shteti italian dhe e dyta u bë dhe barazia e qytetarëve shqiptarë me qytetarët italian në aspektin e trajtimit për pensionet e pleqërisë. Që të ta shpjegojmë pse u vu një barazi sociale e vonuar. Shteti italian çuditërisht në dhjetor të vitit 1995 mori një vendim që tha të gjithë emigrantët, të gjithë qytetarët italian, po edhe emigrantët, që fillojnë punë nga 1 janari 96 me 5 vjet kontribute kanë të drejtën përfitimit nga skeme pensione aq sa mundi dali. Minimumi ishte 5 vjet, ndërkohë që ata që kanë filluar punë para 1 janari 96 duhet kishin 20 vjet kontribute. Pra, kjo ishte një diskriminim social, sepse një pjesë duhet bëjë 20 vjet për të marrë pension, një pjesë me 5 vjet merr pension aq sa mund të marrë, jo pension të plotë, se pensioni plot në Itali është 40 vjet. Pra, me pak fjalë, unë dhe shumë bashkëqytetarë si puna ime që filluan punë në vitin 1991 dhe deri në fund 31 dhjetor 1995 nuk përfitonin dot nga ky ligj i ri italian, sepse do të kishin 20 vjet pension për të marrë diçka nga skema e pensioneve. Dhe ky ishte një lloj diskriminimi. Ndërkohë, diskriminimi i dytë që u bë emigrantëve shqiptar, po nuk them vetëm emigrantë shqiptar, kishte për gjithë emigrantët në përgjithësi, që një ligj që nxori qeveria Berlusconi në vitin 2002, e cila hoqi të drejtën e rimbursimit të kontributeve të sigurisë shoqërore që emigrantët që s'kishin plotësuar 20 vjeçin, të merrnin kur ktheheshin në vendin e origjinës. Siç është dhe rasti im që un pasi ndeta 10-11 vjet në Itali, u riktheva në 2001-shin në Shqipëri dhe nuk i mora në atë moment kontributet që kisha derdhur, se pensioni nuk takonte me qenëse sipas ligjit vjetë do të bëja 20 vjet. Dhe do të merrja mbrapa kontribut, po nuk i mora, ose pri lartim është në një moment të dytë, sepse ishte fakultative mund i merrte kur të doje, sepse aty ishin. Dhe në një moment të dytë, në vitin 2004-2005 ku shkoi pyetës në Itali për rimarrjen mbrapa të kontributit, thanë jo, nuk i merr dot sepse është ndryshuar ligji. Dhe në këtë rast i bëj një pyetje drejtuesve që ishin aty, thashë më falni, po si bëhet? Kontributet sjepni, pension sjepni, ligji nuk mund të ketë fuqi prapa vepruse. Pra, ligji ka fuqi nga 2002-shi që u mjafton nga qeveria Berlusconi e mbrapa. Jo, përpasi ne punuam me ligjet e kohës, duhet të respektojmë ligjet e kohës. Dhe këto ishin indicjet dhe që bën kazusin që emigrantët të revoltohen dhe të kërkojnë të drejtat e tyre. Sepse shumë si puna ime u rikthyen në Shqipëri, shumë të tjerë nga Shqipëria emigruan, pra që një vajtje ardhje e emigrantëve dhe pjesa dërmuese nuk i vin që kishin filluar punë para 31 dhjetorit të 95, nuk i bënin dot 20 vjet. Ishte e vështirë. Në fakt i kishit humbur në një farë mënyrë shpresat për arritjen e një marrëveshje sepse 15 vite negociata që siç thotë edhe vetë qeveria. Praktikisht që themi sinqert, ne ishim pothuajse pa shpresë, duke sepse çfarë ndodhi? Tu kishim një fat në Shqipëri që kishim një kryeministër dhe unë gjeja rastin ta falenderoj kryeministrin Edi Rama. Ishte një fat që ishte një kryeministër këto 10 vitet e fundit në Shqipëri dhe një ishte emigrant që dinte vlerën e sakrificave dhe të vujtë që bëjnë emigrantët dhe që i takon një drejtë sociale që duhet ta marrin emigrantët, i cili u detyrua të bashkëpunojë me 6 qeveri italiane gjatë kësaj periudhe që ishte duke filluar që nga qeveria e Matteo Renzit, Giuseppe Conte, Mario Draghi, ishte
Kanë qenë negociata të vështira që ka marrë Gojako, në fakt. Dhe në fund fare tash që është Gjorgja Meloni. Megjithëto qeveri nuk ishte e lehtë sepse sado që qeveria shqiptare u përpoq në çdo takim bilateral që kishte me qeverinë italiane, u përmendte çështja e migrantëve dhe nëse migranta shpesh kemi kërkuar nga qeveria shqiptare, nga kryeministri, por edhe nga institucionet italiane që të bëhet diçka për këtë kategori migrantësh që humbasin të drejtat e tyre, duke ndruar shpesh qeveritë dhe shpresat tona herë ndizeshim për diçka do bëhet, pa herë shuheshim. Pra si më thënë, herë i afroheshim marrëveshjes, herë i largoheshim marrëveshjes. Kjo gjë filloi të marrë çik konkretizim me qeverinë e Giuseppe Contes dhe më mbrapa me qeverinë e Mario Draghit dhe fal marrëdhënies shumë të mira që kryeministri jon pati me Luigi Di Maio, që ka qenë ministri i jashtëm i Italisë, zonës kryeministër i Italisë. Ai ngarkoi ministrin e punës dhe të asistencës sociale italiane Andrea Orlando për t'i dhënë drejtim kësaj. Për t'i dhënë për ta kanalizuar në rrugën studentale. Këtë gjë, këtu duhet të futur dhe merita, falmerita e një senatori që sot është në opozitë të Partisë Demokratike Italiane, Tomazo Nannicini, i cili vërtet duke marrë sensibilizimin e gjithë, se u krijuan disa shoqata e migrantësh në Itali, duke bërë protesta, peticione, mbledhën firma për të drejtat e tyre dhe më së fundi arritën ta kanalizojnë në rrugë zyrtare problemin e migrantëve shqiptar, u bindën që ishte një diçka që duhet rregulluar, se ligji kishte kontradiksione në vetvete, u desh vënë një drejtësi sociale në këtë rast dhe një barazi para ligjit për disa janë qytetarë që kontribuojnë sipas GDP-në italian, sepse do të kemi një gjë parasysh, në Itali janë rreth 700.000 shqiptar, po që mendohet po ndoshta mund të jetë diçka më shumë, statistikat janë të vështira për të nxjerrur se një pjesë e shqiptarëve konsiderohen italian. Po. Pamësi se janë 24 karat shqiptar. Por GDP-ja që japin shqiptarët është komiteti më i madh nga Komitetet e huaja që japin kontributin në GDP-në Italisë dhe nuk mund të neglizhohet ky problem për shqiptarët. Zoti Kloboçista, ju sa vite keni punuar në Itali dhe sa në Shqipëri dhe çfarë prisni të përfitoni, po themi nga këto nga vitet këtu? Unë në Itali kam 10 vjet me dokumenta dhe në Shqipëri kam 34 vjet. Dhe këtu ka një gjë, pse thash që u vë një drejtësi sociale, po bëhet një barazi para ligjit. Drejtësia sociale është kjo që sapo trajtuam. Barazia para ligjit që është një merit edhe qeverisë italiane, po mbi të gjitha e grupit negociator shqiptar të kryesuar nga drejtori i Institutit Sigurimi Shoqëror zoti Hodaj, po edhe nga qeveria italiane që cakton grupin negociator që i bën shqiptarët të barabartë me italianë në aspektin e përfitimit ekonomik të kësaj gjë. Në shkuptim, po e them këtë barazi. Italia ka linjën 103. Kota 130 që quhet 103. Kjo kohë çdo thotë, do thotë që një emigrant, duke i mbledhur vitet e Shqipërisë dhe vitet e Italisë, për meshkuj, qose ka bërë 42 vite e 10 muaj punë, përfiton të drejtën e daljes në pension, pavarësisht nga mosha që nuk e ka arritur 67 vjeç. Italia ka limit 67 vjeç dhe për meshkuj dhe për femra. Pra, rasti siç është rasti im, dhe shumë si mua, që unë i kam 34 vite duke mbledh vitet e Shqipërisë dhe vitet e Italisë, me firmosjen e marrëveshjes, unë automatikisht përfitoj pension. Bile kam 2 vjet që kam mbushur këtë, një vit e gjysmë që kam mbushur këtë kusht, po të ishte marrëveshja do kisha një vit e gjysmë përpara që do kisha marr pensionin, tash do presim kur kjo të ratifikohet nga parlamenti dhe nga dhoma. Do të jesh një nga aplikantët, po themi, për në këtë vit të parë. Të parët, pra kjo është e barazi para ligjit në kuptimin që nuk i diskriminoj shqiptarët që ju do e merrni pension kur të jeni 67 vjeç, nëse plotësoni këtë kusht, por në momentin kur shqiptar apo italian e ka plotësuar të kusht, përfiton të drejtën e pensionit. Kjo është një barazi para ligjit dhe është për të thënë faleminderit qeverisë italiane për këtë lloj bonsensi, por edhe negociatorëve shqiptar që patën aftësinë profesionale të negocionin në nivelin teknik në marrëveshjen që u shkrua në korrik të 2022-shit. Që umbël drafti teknik. A kishit menduar që gjatë këtyre viteve të bënit në një sigurim vullnetar këtu në vendin tuaj për të plotësuar vitet e punës në mungesë të arritjes së kësaj mbrojtje? Praktikisht e kam bërë. Unë bile kam bërë, jo vetëm kam bler periullat që nuk kam qenë në Shqipëri, kam bler, po unë kam bërë mundim nga paktet shqiptar dhe kjo është dhe çështje kulture që bëj dhe sigurim për pension privat. Në skemat që janë katër shoqëri në Shqipëri, që është Sigali, janë këto skemat private. Janë katër në Shqipëri që funksionojnë, ndoshta njerëzit nuk e dinë dhe këto janë shumë të mira sepse është po kjo ka një risk. Skemat private në Shqipëri të pensionit që për unë sugjeroj gjithë shqiptarët ta bëjnë këtë gjë që shumë pak e bëjnë, kanë në radhë pa një përfitim ekonomik sepse për pjesën që ti ndër kontribut në siguracione private nuk pagon tatim mbi të ardhurat, TAP-i që është 13% apo 23%. Por ka riskun që janë fonde financimi që në qëse kompanit falimentojnë, ti humbet ato kontributet. Zoti Murat, ju jeni të informuar sakt besoj për mënyrën se si do të aplikoni nesër kur të hynë në fuqi kjo marrëveshje? Po, patjetër. Dëmandoj bilja sugjeroj dhe shumë bashkë qytetarëve të mi që
mund të jenë në kushtet e mia që përfitojnë nga kjo marrëveshje apo që do përfitojnë në vitet e ardhshme, ti drejtohen institucione zyrtare italiane dhe mos të ngatrohen me lloj-lloj zyrash që janë nëpër rrugë, nëpër lagje. Pra Italia ka një organizim shumë të mirë në aspektin e providencës sociale, që i thotë asistencë sociale, që janë zyrat INAS. Mund të jetë janë rreth nga informacionet që un kam, janë rreth 700 në Itali, në çdo qytet italisi këto zyra që janë institucione të qeverisë italiane. Ka dhe në Shqipëri një zyrë që menaxhohet nga zonja Beskida Alia, që është një zonjë. Mund të aplikojnë dhe në këtë zyrë këtu në Shqipëri apo jo? Në Shqipëri shqiptarët nuk kanë nevojë të shkojnë në Itali, mund të aplikojnë këtë zyrë dhe kanë të zgjidhur problemin që të marrin informacionin dhe të bëjnë gjithë procedurën e nevojshme për të përfituar pensionin italian. Në prangë kësaj zyre INAS, që është në Tiranë, ke i stadiumi Dinamo Selmas Mase, sot diku aty është zyra, dhe është shumë e kollaj për të arritur, është dhe numri i telefonit, është dhe adresa e-mailit, nuk është problem për të zgjidhur. Pra nuk është nevojë të shkosh në Itali për ta zgjidhur të problem. Aplikon aty është e njëjtë sikur të aplikosh dhe në Itali. Ato që janë në Itali mund të aplikojnë në Itali, ato që janë në Shqipëri mund të aplikojnë në Shqipëri, domethënë. Zoti Kluvërçishta, edhe një pyetje të fundit. A mendoni ju se me arritjen e kësaj marrëveshje shumë bashkëmoshatar si puna juaj mund të kthehen nga Italia dhe të jetojnë në Shqipëri duke përfituar, le të themi, këto dy pensione? Mund të shërbej kjo marrëveshje si një nxitje në këtë drejtim? Patjetër që shërben, sepse paktën brezi im që e kaluan gjysmën e jetës në Shqipëri dhe gjysmën atje, ato që kanë ditë më gjatë, unë jeta pak, një da rreth 11 vjetë, pa këtë që kanë ditë më gjatë, gjepon njëri u kthehet në origjinën e vetë, kur vjen një moment. Dhe të gjithë, bilion kam shumë miqë të mi që janë me nështetësi italiane, dhe pra të gjithë janë këtë jetojnë në Shqipëri, marrin pensionin, ato që e kanë marrë si nështetës italian. Por ato të ashtë kanë këtë përfitim të dytë, që kanë marrë pension italian, por nuk kanë marrë pension shqiptar, sepse nuk i kanë pas 15 vite si që ka kursi shqiptar. Tani i bje që të marrin dhe këtu. Tashti i bje të marrin dhe këtu, pra ato 10-12 vjetë, sepse bëhet bashkimi figurativ i viteve, pra ato veç pension italian, marrin dhe pension shqiptar dhe kanë dyherë interes për të këtu në Shqipëri, sepse nuk kanë matë kohë që kishin pension, po i bje të marrin diçka më shumë. Dhe plus pasaj që dhe kosot e jetesës, duke qenë dhe marrëveshje bilaterale e eliminimit të taksimit të dy fisht, ato duke arë Shqipëri kam përfitime ekonomike, sepse nuk taksohen, dhe dyta që është më rëndësishme, ndi kosta e jetesës në Shqipëri, sigurisht që është më ulës se kosta e jetesës në Itali. Pra mund të ketë edhe këtë efekt tjetër pozitiv marrëveshja. Pa tjetër. Dhe ajo që është më rëndësishme që duhet të thënë, kjo marrëveshje, duke rritur të ardhat e pensionistëve shqiptarë që kanë emigruar në Itali dhe që kthehen në Shqipëri, në fakt masë ndikon edhe në rritjen e konsumit, ajsa mund të jetë ky efekt, se në fund fare zhvillimi ekonomik i një vendi, cilësi për zhvillimin ekonomik të një vendi është rritja e konsumit. Patjetër. Unë jam ekonomist në profesion dhe prandaj e di mirë të punë. Patjetër. Zoti Kloboçishta, unë të falenderoj që ndave me mua këto opinione. Faleminderit unë juaj që më dhatë mundësi të shpreh opinionin tim dhe të ndihmojmë ato bashkëqytetarë që janë në situatën time, që mos fundit të qetësohen që kjo marrëveshje u zgjidhet, çfarë do ndodhte. Po mos ishte bërë marrëveshja, sinqerisht ne një grup emigrantë që ishin bërë të gatshëm që kur të mbushin moshën 67 vjeç, mbasi të merrshin përgjigje negative nga Instituti i Sigurimit Shoqëror Italian, që nuk ju takon pension dhe nuk ju bë rimbursim parave, do i drejtoheshim Strasburgut, se s'kishim zgjidhje tjetër. Po, që të mos humbisni ato vite punë. Sepse është nonsens. Un kontriboj me vitet e kohë, me ligjet e kohës, më takon te rimbursimi, ti s'më jep pas rimbursimi, s'më jep pension. Po ku shkon kontributi? Pra duhet drejtoheshim pas se si shkon te, por u bë kjo punë dhe shpëtuam dhe hoqëm një stres jashtëzakonisht madh. Edhe duhet për të thënë faleminderit si qeverisë italiane, si qeverisë shqiptare, që më së fundi arritën ta zgjidhin këtë ngërç, sepse vërtet qeveria shqiptare ka bërë 15 marrëveshje, po kjo vlen më shumë se sa 15 të tjera nga pikpamja e numrit të qytetarëve shqiptarë që mbulon. Se fundit një qeveri detyrën funksionale kë ka, të mbrojë interesat e qytetarëve të saj kudo që janë. Dhe bravo i qoftë që e bëri këtë punë me Italinë. Dhe takzoni pensionin që do përfitoni. Faleminderit. Dashur miq, do të kemi sërish një shkëputje publicitare dhe do vijojmë edhe në pjesën e fundit të flasim për marrëveshjen e pensioneve, por tashmë do të ndalemi tek Greqia, aty ku është edhe vëmendja më e madhe për shkak se ky vend, pra ky shtet mban një numër të konsiderueshëm emigrantësh shqiptar. Vetëm pas pak.